Për e Kryeministri të Kosovës Albin Kurti për të arsuetuar pranimin asosacionit komunave me shumit sirbe nga njës të qështjive politike po konsiderohet si për e kod dhe në të njëtë nko e pa justifikuar pas i se i njëti ka fituar legitimitetin popullor për të mos e themeluar këtë mekanizm. E gjithë kauzë e opozitarit Albin Kurti, angazhimi me i madh madhë kundështuës politikit ti, u është në momentin kura i në kostumin e Kryeministrit Kosovës, pozita më e rëndësish me institucionalin Kosovë, pranoj draftin e propozuar nga bashkësia ndërkomtare për e stacionin, madje këto e bëri dhe pa dhën asë më të voglin shpigim. Dikur ish ministrë në qeverin e Kosovës në dikasterin e integrimeve evropiane, dhe Kim Qolaku thot se Kurti për të ardhë në pushtet ka përdorur dy kauza, njëra nga toa stacioni e që të dyja theksonai i ka braktisër në momentin që erdi në pushtet. Votuosit e hipnotizuar nga propaganda e Kurti të votuan atën, dërë të tjera për dy arsye e kërësore, së pari besuan se Kurti do të bëj baba i ndëshkimit komtar, dhe së dytja i do të pamunson dhe themelimin e zajednicës, thot Qolaku në një biset për Albanian Post. Fatkesisht posti i kreministri dhe tjetërsoj kurti nëse ndoshta vetëm zori në pa dhe karakterin e ti të vërtet të panjohur për publik unë deritani. Si redhoj, kurti publikisht hoqidor nga bashkimi komptar, duke fajsuar kushtetutën e Kosovës dhe gjithashtu publikisht e pranoj themelimin e zajet njëcës, shtoja i. Si pasoj një ndryshimi të til, po ona i në këtë rast mund të thua se kurti nuk e mbajti fjal e dhënë. Nuk përmbushi premtimet e ti elektorale dhe u zhveshtë rësisht nga parimet e ti, të cilat atë e bërë populor dhe e kanë siel në pushtetë. Tani veprimet e ti dhe kjo trashgimi politike e ti nuk lën shumë apsirë për ndonjë të ardhën e politike për të, se a do të ketë një fat të tilë kurti mbetet të presim që ta kuptojmë, të eksoni ishkë shiltari i presidentit a shimë thaci. Kryeministri Kurti e ja pranojë e stacionin, nuk foli për protestat masive që i kishtë organizuar dhe gazin lo cilës që i kishtë edhe në kuvend, si kundështim dhe e stacionit, për të cilin kishtë e përzjedhur që da quante në gjonë Serbe Zajetnica, kjo për të treguar dëmën që i kanon se Kosovës në ras batimi të këti mekanizmi. Edhe në seancën e së njëjtës së trenontorit ku ishte thirrur për të raportuar për dinamikën e dialogut me Serbin, Pas zhvillimeve të fundit në këto proces, po sa pas pranimit të draftit të stacionit, Kurti nuk zbuloj diçka konkrete, por vetëm u përpoj që të argumentonte se është i mirë dhe se nuk është zajet Dokumenti më dha për shtype në një iniciative më serioze që nuk e kështë atakuar më parë. Njëtë për nga rëndësia më bëri për shtype fakti që zyrtar të lartë ishin marrë me tekstin e statutit. Më thanë se artimin e kam bërë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe më thanë se është në përputhje me ligjet e Kosovës, deklaroj Kurti. Por që vlerëson se Kurti nuk mund të arsuetoj me asë një argument themelim në zajednicës, sepse si shpona i, ka fituar legitimitetin popullor për të mose themeluar atë. Mirë për Kurti ka pozidin e kreministrit pra mundësi legale që ta themeloj zajednicën, pra ndaj me letësia i tani ka vendosur që për kraja populore nuk është me rëndësishme se mbajtje postit të kreministrit shtona i. Kjo beson që është zjedhja e ti racionale në i moment kër është rëstisht i zhveshu nga parimet, premtimet dhe morali politikë. Gja shumë si kur Sholaku me ndonë dhe Belgzim Kamberi nga Instituti për Politika Sociale Musin e Kokalari. Kamberi në një prononcim për Albanian Post për pjekje në kurtit për të arsuetuar pranimin e stacionit, e shetën gjashme me shumë temat dhe tjera që e kanë simbolizuar profilin e ti të dikur shumë politik. Si ato, ku kreministri Kurti përpi që të paracide si një politikan që kanë dërshuar vetë metoda, taktika dhe strategjit, por jo edhe ideale dhe kauzat, pra që edhe pragmatizmi të real politik, nuk e cënon ideal politikën e ti, thota i për Albanian Post. Në këtë guptim për kalimi nga shpalli e vdekjes e zajednicës e serbofilve në stacion evropian, nuk përbëndo i ndalim nga përkalimi i ti prej flamurit Lara Lara në flamurin e Republikës, me ndona i. Thjerë si Basti Kurti po dëshmon se i takon politikanve të zakon shumë të vazhdimësis. Historia ka njohë shpesh e ku marveshje thellësisht të kondestuar politikisht dhe shëqërisht janë zbatuar në pushtet pikërisht nga ata, ato, që mësë shumë ti kanë kundështuar në opozit. E në rastet atila kemi pasrë dhe në Kosovë, dje dhe sot, vlerësoj kamberi. Kryeministri Kurti ndonë se e ka pranuar draftin evropian për asacionit deri më tani nuk e ka bërë publik dhe e për ta arsuetuar këtë, a i ka deklaruar se kjo ka qënë gërkesa e emisarve evropiano-amerikan të cilët jasollon Kurti draftin të shtunu në 21 të Ursula von der Leyen vizitoj para pak ditësh oborin e pasmë të bashkimit e Europian. Në rastet të tila, mediat e rajonale bën një përpjeket veçant, qfar do të thotë vizita dhe cilat ishin mesajet, pavarësisht se ato janë gjithmonë të këndshme dhe optimiste. Të tilla si Bashkimi Evropian nuk është i plot pa Ballkanin, a referent që përsëritet prej 20 vitesh. Por këtë herë gazetarët dhe analistët duhet të kënaqeshin duke parë fjalorin latin, pozicionin e yjeve dhe kartat tarot, sepse von der Leyen la një mesazh të pazakont, që Serbia de facto duhet ta njohë Kosovën. Ledzuesi në pre tashme e di shumirë se, por sa shese de facto dhe de jure përmendet në gazeta apo nga spikerët e televizioneve, apo dhe tëftuarit e regullt në për studio televizive, fjalla duhet jetë për Kosovën. Por me qënë temat e tjera janë të zakonshme dhe të mërzitshme, dhe Kosovë ashtë shekulore dhe thelbësore, mund të jetë e vlefshme që ne të thelojmi në mesajet e koduara të vonderlajen. Ajo nuk është mendimtare apo folëse madhe. Në karjerën e saj të deritanishme, ka spikatur vetëm për afera marveshjesh për armë dhe vaksina, ma djetë paguara me para publike, Gjermane dhe Europiane. Nëse nuk do të kishe qënë, Angela Merkel që ta katapultonte në Bruxelles, vëndelajë ndoshta do të ishte krejtësisht e parëndësishme. Kosova si gjdiet është ende një loj protektorati, ku presidenti Vucic ka dhe mbështet një organizat parapolitike me emrin Lista Sërbska dhe një grup kriminellësh. A i shfaqet i nervozuar dhe i tërbuar me Albin Kurtin, vizionit të cilit është se pa Serbet nuk do të kishte probleme, ndaj po përpiche të bëjt pa mundurun që ata të largohen. Pra gjëja Serbe në Kosovë nuk po shkon shumirë, por e gziston një besimi përgjithshëm se mund të trajtohet duke teorizuar statusin e Kosovës dhe qëndrimin e Beogradit në dajti. Her pasere ka akuza se Beogradit de facto, faktikisht në praktik, Ko më pare ka njohër pavarësin e Kosovës, zakonisht akuzat të tila bëhen nga opozita, kurse qeveria i mohon. Regjimi Miloševiqit në nshkroj marveshjën e Kumanovës, e cila dorzoj sovranitetin mi Kosovën. Kujtojmë gjithashtu Angela Merkelin që vizitoj Beogradi në vitin 2011, kur ish presidenti Boris Tadic refuzoj të shfuqizonte të institucionet paralelen Kosovë. Pasta i erdi Vucic edhe bërja të që Tadic nuk donte. A i detyrojë serbë të bëshim pjesë në gjyqësorin e Kosovës, policin dhe qeverit lokale, që atëherë thonë se Vucic de facto e ka njohur Kosovën, kurse të tjere cilësojnë atët trathtar. Interpretuesit më të guzim shumë të njarive thonë se marveshje e Bruxellit është njohje dhe jure, sepse bë gradi u pajtua me institucionet e Republikës Kosovës dhe jo me institucionet e nëjnë in krajine të aratisur përkosishtë por si që mund të ashojmë gjërat me de facto dhe de jure janë mjaft fakultative dhe interpretimet zgjaten aj shumë sa qamqa këzi. Pra ka mundësi që dhe 10 vite pas marveshjeve të Bruxellit, dikush të kërkoj sërish njoj e de facto, e cilën nuk do të jetë njoj reale dhe sërish, dikush duhet flasë se si nuk e da Kosovën, ndërsa të tjere do të akuzojnë atë për të athi. Ursula von der Leyen e paisur me euro për disa projekte dhe me një angazhim të madh për të pranuar Serbinë në Bashkimin Evropian, e shpalli marrëveshjen e eurit si një njëjë de facto, duke kënaqur oreksin e saj tani për tani. Por pastaj objektivi do lëviz, Diçka tjetër do shpallet njëjë de facto dhe më pas do vazhdojmë të diskutojmë edhe për 10 vite të tjera sepse as në Beograd, as në Prishtin, as në Bruxelles, Kosova nuk meret si problem objektiv, si një vend ku jetojnë disa njërës që dikush i quan të këqi, e të tjerë se ata jetojnë në geto. Qështja shiet si një mosmarveshje e përjetëshme dhe egzagjerimi te për tja saj që është, qfar nuk është, qfar është de facto dhe qfar është de jure. Ambasadori Amerikanë në Kosovë, Gjefri Ovenier, ka thënë të ejten se draf statuti që i është propozuar Kosovës për formim të asociacionit të komunave me shumit sirbe për mbush të gjitha kriterit që i parashojnë shtetet e bashkuara për të. Duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktualet Kosovës. Nuk duhet të kërkon ndryshime kushtetuese. Duhet të jetë në përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese. Nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive. Nuk duhet të ketë nivel shtes të pushtetit. Ne besojmë se kjo draft që është dorëzuar qeverisë së Kosovës I përmbush të gjitha këto kritere dhe besojmë së është shkruar në një mënyrë që është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Ovenier ka thënë para medjave se me gjitha të fjalin e fundit për këtë draft, duhet a japë gjykata kushtetuese e Kosovës dhe një prej dispozitave të draftit është sa i do të analizohet nga kjo gjykat. Për Ovenierin e gjithi lidhur me kushtetues shmërin, nuk na duket me vend sepse është bërpun me kujdes në artim të draftit. I pjotur pse drafti nuk është për publik, a i ka thënë se nuk ka asë sekrete, mirë po këtu janë vetëm qështje diplomatike në të mirë të procesit. Ja ma bidur me numrin e njerëzve që e kanë interpretuar një draft statut që nuk e kanë parë. Êshtë trik gogjam rëslënës. Në fundë të ditës ata që nuk e kanë parë dokumentin, nuk kanë shumë bazë të komentojnë bitë. Propozimi i zyrtarëve përëndimor për formin të asacionit komunave me shumit sërbë në Kosovë u është prezentuar Kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe President dhe Aleksandr Vucic në njëzë dhe një nga profajsuës e shteteve të bashkuara, bashkimit Evropian, Francës, Gjermanis dhe Italis. Ovenir është pyëtur edhe nëse eksistojnë afate dhe për zbatim të këti draft statuti. A i ka thonë se duhet vjersuar angazhimi i madhi zyrtarve më të lartë të vendeve evropiane për këto proces, përfshir kancelarin Kjerman Olaf Scholz, presidentin francese Manuel Macron dhe kryeministren italiane Gjorgja Meloni. Ata i përdorin shprejet urgjente sa më shpet që është e mundur e të njashme. Egziston një urgjent, ka kërket që gjyra televizin shpet, qeveria e Kosovës nuk ka arsye për të mosecur për para me këtë draft statut. Kryeministri ka thënë se ka ga dishmëri që ta pranoj në tërsi, javë më parë. Edhe ne po punojmë që kjo gjë të bët në kuadrë të strategjisë son më të gjerë. Nuk ka të bëjë vetë me asasionin, ka të bëjë me zbatimin e plotë të gjitha obligimeve që i kanë Kosova dhe Serbia në marveshjen baza aneksin e orit. Këtë dëshirojmë të shojmë, ka thënë me të tira shovenir. A i është referuar pa i është mëri sa mes Kosovës dhe Serbis në shkur të këti viti në Bruxelles për normalizim të mardhonive mes dy vendeve. Më pas në mars në orë, palet janë pajtuar për një një eksbatimi. Në një pik të marveshjes përmendet edhe nevoja për formim të një nivellit të vetë të serve në Kosovë, referens kjo për asociacionin. Kosova dhe Serbia kanë arridur marveshje për asociacionin në vitin 2013 dhe në vitin 2015 mi parimet për themelimin e ti. Por në vitin 2015, gjykata kushtetuese e Kosovës gjeti se marrëveshja nuk ishte në përputhje të plotë me kushtetutën, prandaj Prishtina zyrtare nuk pranon ta zbatojë atë marrëveshje. Në anën tjetër Beogradi ka ngulur këmbë që asociacioni të formohet ashtu siç është arritur pajtim në Bruksel, e jo që disa pika të harmonizojnë me kushtetutën e Kosovës, siç ka propozuar gjykata kushtetuese e Kosovës.